lutje drejtuar zojës së këshillit mirë, kurora mëshirës hyjnore dhe litani të mëshirës hyjnore. Në festën e mëshirës hyjnore, lutje me padër Andrea David, misionar në Shqipëri. Pastaj takim mbi temën e ferrit. A ekziston ferri? Kush shkon në ferr? A mund të kthehemi mbrapsht nga ferri? A është bosh ferri apo jo? Dhe mbi gjitha, si e dim që ekziston, a ka prova të ekzistencës së ferrit dhe a është kthyer kush mbrapsht? Gjitha këto të dielën 24 prill duke filluar nga ora 21 live në YouTube.